Olsa Muhamedi përshkruan Borazemanin me tre fjalë. Autore e programit, Olsa Muhamedi është kthyer në qendër të vëmendjes së mediave roz për shkak të ecurisë dhe shikueshmërisë që ka patur emisioni. Edhe ky sezon drejtimi i këtij emisioni është besuar moderatores Borazemani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një bisedë në rrjetet sociale, Olsa e ka vlerësuar Borën me tre fjalë duke e cilësuar si njëri me këmbë të tokë, profesioniste dhe të bukur. Kujtojmë se ky është sezoni i tretë i emisionit të dashurisë, i cili vijon të ketë të njëjtin sukses.